Me afrimin e fundit të vitit, shumë qytetarëve u përfundon afati i vlefshmërisë së kartës e identitetit apo pasaportës, ndaj Ministria e Brendshme u kërkon të nxitojnë të aplikojnë. Kjo kërkesë bëhet pasi fillimi i vitit të ri pritet të shoqërohet me kufizime të mëdha për ata që nuk kanë një kartë të vlefshme, për arsye se shumica e shërbimeve që ofrohen lidhen me një kartë të vlefshme. Një nga arsyet e nxitimit për institucionet shtetërore duket është edhe fakti se në prill të vitit që vjen janë edhe zgjedhjet parlamentare, ku nuk mund të votosh pa një mjet identifikimi. Pajisja me kartë identiteti dhe pasaport është një proces i gjatë që nga zyrat e aplikimit në gjendjen civile për të mbërritur më pas në zyrat e aleat, ndaj për autoritetet është i rëndësishëm aplikimi në kohë. Shumë kartave të identitetit dhe pasaportave u mbaroi afati i përdorimit përgjatë vitit 2020, por qeveria vendosi të shtyë afatin e vlefshmërisë deri në fund të këtij viti. Shkak për këtë shtyrje u bë mbyllje institucioneve nga situata e krijuar nga pandemia, ndaj për shumë qytetar ishte pamundur të kryhej aplikimi. Pak muaj më herët nga Ministria e Brendshme u propozua që do të ketë karta identiteti pa afat për të moshuarit mbi moshën 75 vjeç, ku do të përfitojnë 150.000 persona.